meditojnë në krijimin e qejve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falë? Elhamdulillahi Rabbil Alamin, afdalu salati wa tamu teslim ala nabina Muhammed sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ecmain. Lavdet mëdha i bëjmë Allahut xhelleshanu. O xhelle xhelal, përshëndetje mbi Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ato njerëz ndershëm deri në ditën e gjykimit. Xhuman që kaloi folëm për ose kemi një serial temash për Musain alaihi salam, për profetin e të madhë Zotit, dhe pati një balafaqim me magjistartë. I madhi Zot, fuqiplot, mbasi u balafaqun, mbasi faraoni i tham, qofse ju triumfoni magjistarve, do jeni nga tafërmit e mi, do ta keni dynjan të shtruar. Musa a.s. matë modestin si janë profetët e Zotit, vetëm me Harunin edhe me shkopin e famshëm që kishte. Mbasi ato vlezër motrat ndëruara i hodhën shkopin të tyre, litarët e tyre e me radhë, Musa thotë Zotit Gjithësis, kjo është surat Taha, thotë ndjehu një farë frike, sepse magjia e tyre ishin shumë vetë, shumë magjistar nga më të famshmi të asaj kohë, dhe Musa a.s. i bëri përshtypjet madhe, magjia madhe që bën ato, dhe ndjehu thotë një farë frike, se Musa a.s. dhe gjithë për vetë e Zotit kanë qenë njerës. Dhe kur i foli Zotit Gjellëshanu në filim që ofse ju kujtohet, a i prap u friksu kur a hodhi shkopin dhe u bë gjarëpër. Kjo të regon që ne njerëz jemi, që do thot kemi rastet tona që friksohemi. Zotit na falt se me na dëgju kështu kur flasim, thu ky, apo kur jemi prezent gjami gjithë se cili, thu ne kemi kuptu fen edhe kush e di se që jemi të bëjë. Gjithë gabimtar jemi. Gjithë friksohemi, gjithë bëjmë mëkate, gjithë bëjmë gjinafe. Më ngrej dikush me thonë unë zbëj, ka më hufen. Se profeti thotë kullu ibn Adem khataun. Ka thonë çdo biri Ademit është gabimtar. Pra më ngrej njëri për nesh tu me thonë unë zbëj, ne do i themi sjekën nga bita Ademit, mos jetë në i krijes tjetër. Kështu që dobësit njerëzore janë pjesë e karakterit tonë. Dhe jo ne, kush jemi ne? Ne jemi atomet e islamit, atomet e besimit. Po Musa a.s. të regohet disa raste një jetën e vetë që është friksu. Dhe një nga ato raste që edhe kjo, pra ndodhë që me besimtarin edhe besimtarin e ndershme edhe të sinqerë, sa doj devot që më tjetë mund të ketë raste dopsie. Për ndaj së është për të mërzit, kjo është një riu. Me të meta, Zoti është i plot. Kjo është dalimi midis krijuesit edhe krijesës. Dhe i thotë Zoti i Gjithësisë, mos u trëmb, mos u frikso se ti je më i lartë. I dhe shkopin tënd, edhe shiko çfarë ndodh. Dhe shpjegon i madhi Zot, thot fa alqau hibalahum wa usiyahum wa qalu bi izzati fir'aun. Kur i hodhën ato magjit than me pushtetin e faraonit, sa të shikonin, aq ishte vizioni atyre. Këtë shikonin, këtë than. I thot Zoti xhelleshanu Musa alayhis salam, tani erdhi radha jote fa alqa. Musa asahu fejdha hi e telkafu ma je fikun. Tha i dhe shkopin tënë se ka ardhë radha jote, dhe e hodhi Musa i shkopin e famshëm, edhe a i shkatroj gjitha ma gjithë që i këshim bërat. Duke i ngrën, duke i shkatru, duke i dopsu, dhe i sa më fund fare, gjithë ishin të shmitarë, faraoni vetë, magjistarët, populli, Musa i a.s. me Harunin, edhe aty mbeti vetëm gjarpri i cili i kështë e hudhë si shkop Musaj a.s. që u bëndë i vërtet. Ajo që del në pah, është që magjistarët i than njëri tjetëri, than, unë i than njëri nga më të mëdhejt e magjistarëve, i than unë e shikoj atë që është gjarpër, ky e kishtë ndorë shkop, më qofë se do ishte magji, neve së në bëjnë do të magji. Ne jemi ajka e magjistarëve. I than gjitha të dëshmun që me, është e vërtet.
Ky njeri zbon nga magji. Dhe i kishte fol Musaj a.s. për islamin, për të madhin Zotë dhe magjistarve, për para se sa të dilqin fush betej, pra në balafajim. Dhe ajo që del në pa, që e tregon Zotë gjithësisë, historia është e madhe, ka detaje, për Zotë nuk i përmend gjitha, përmend ato më esencialet, më dobishme që janë për t'i kuptu ne dhe për t'i përjetu ne, thët fë ulkje, se hërëtu sa gjidin. Magjisaret, sa e panë që e që bori Musaj, nuk ishte magjisi e tyre, mashtrim. Po ishte realitet, shkopin Zotë gjithësisë e bënd të gjarë për me gjithmend. Dhe kur e panë, e pranun, dhe direkte, është interesante, njëriu, kur është largë Zotit edhe ka parë që falen musliman dhe këshu, kur pendohet nga gjërat e veçanta, disa rast e kam dëgjuar edhe në kohën tonë, direkte kanë dëshirë se si duket e kërkon thellësia e madhe e shpirtit, me ranë sesh dhe të madhit Zotit qofshim falë. Dhe Zotit dhëtë ve ulkje se herëtu sa gjidin. La dhe motër të begatoft i madhit Zot, një nga veprat që shpresoj më shumë, që do të përfitojmë faljen, mëshirën, begatinë të madhit Zot, ditë gjykimi është seshdhja që i kemi boti. Kur falemi, gjëja më e lartë, dhe më thonë, gjëja më e lartë e islamit nga veprat është namazi, falja vetë, po nga lartësia e madhe, brënda faljes është seshdhja. Profeti a.s. ka thonë, ma afër me të madhin Zot, jeni kur jeni në seshdhe, lutju një Zotit me shpirt, kur jeni në seshdhe, se ka shumë mundësi që të pranohet. Nga gjërat më shpresdhënse, kur dalin për para të madhit Zot, me kusure pa fund, do na vi turpi madh, kur dalin për para krijuesit ton dashur. Basi do balafaqohemi me mirësit pa fund me nga ana e ti i madhërishmi edhe nga kusuret e pa fund me që kemi ne, por kur të shikojmë që jemi falë dhe kur të shikojmë që i kemi bërë seshdhe të madhit Zot, do në ngrohe shpirti. Edhe ka shumë shanse që njëriu nga falje dhe nga seshdhja në veçantit përfitojmë mëshirën dhe faljen e Zotit. Dhe ajo skena që tregohet kur dalim për parat madhit Zot mahsher, ka dhonë është transmitimi vërtet gjithë se cili nga njerëzit do shkojnë mbas asaj që ka adhuru. Ato që kanë adhuru i sajnë si birë të Zotit, do shkojnë në drejtim të gabuar. Ato që kanë adhuru për para ka pas edhe sot ka që adhurojnë statujat apo adhurojnë zotra tjerë, do shkojnë gjithë se cili thot mbas Zotit vetë dhe ngelin vetëm musliman dhe hipokritët. Dhe ato që kanë hynë islam, po nuk kanë hynë fakt, po kanë hynë me shkatru islamin, hipokritë që vonë. Dyftyrësha, nuk besojnë asë Zot asë ditë gjykimi. Ngelin dhe thojnë, musliman dhe mirë, ne nuk ikim nga si Zot, ne kemi adhuru Zotin e gjithësis, i qofshim falë. Ka përmendët në Kur'an, ma jetë. Në kohën që Zot i abon duksh me qenin e vetë, siç dina i me madhështin e vetë, gjoja që do bojnë musliman të sinqertë edhe të mirë, thotë Profeti a.s. në hadith sakt, thot do bin direkt në sesh dhe sa shuj që të sohe shpirti muslimanit për para Zotit gjithësis. Thot hipokritët dun me ranë sesh dhe si a jep Zotit mundësin. Kanë mendu se po bëjnë në i mashtrim këtë botë si hipokrit, duke që jenë brënda muslimanve, duke i spionu ato, duke i botë dëmë atyre, duke i përqa ato, e me radhë. Ta janë njofshin kone profetit, brënda në gjami, kur u falë dhe profetit u kthejt e mas namazit, i njifte me emre, e kështë të rëgu Gjebraili, kush ishin hipokritët që zbesojshin fare, këshin hy aty, se ishte fuqizu islami një dhe me i bo dom muslimanve aty, vetëm do ishin me i gjetë rasin për t'i bo atentat. Profetit i dinte nuk i fliste. Me në dhonë shembul neve sot që ndodhe dhe kjo. Në ditë gjykimit s'ka mo lojra, kjo është lejun këtë botë, se këtu na kalon i madhi Zot, neve ta administrojmë me lejen atij si mas urdhrit atij, disa devijojnë nga kjo. Ditën e gjykimit duan me ranë sesh dhe ato si zgjuhet, si ç'bën, si ç'bin për shembull sesh dhe kur vinë nëpër xhamia. Sot e atëherë me radhë bisja do me besimtarët se është e lejuar. Ditë gjykimi thotë i qetësohet shpirti i muslimanëve kur e ndjejnë prezencën e Allahut mëdhenushëm dhe bin seshde. Në të njëjtën kohë duan të bini hipokritët, nuk ja lejoni madhi Zot. Pra seshdja ka i pesh specifike të veçantë. Direkti magjistarët gjën që bën mbasi e kuptuan që Musa bori mrekulli dhe Zoti i Musait është Zoti i vërtet, ranë seshde. E tha një fjalë të madhe, kalu amenna bi rabbil alemin, tha kemi besu në Zotin e gjithësis. Rabbul alemin është Zotin i botrave, Zotin e gjithësis. Rabbi Musa wa Harun, në Zotin e Musa zët Harunit. Po imaginoni, faraoni zulumqar ishte dëshmitar. Edhe, si që mund të reagoj diktator që i del situata jash kontrolit, edhe u qudit. Edhe i tha magjistarve, ju po bëni sesh dhe për i Zot tjetër përveç meje, pa ju dhonë urdhërun, se diktatori nuk mund të lëvizi asë një milingon që ofsa i sjep urdhër, dhe u qudit si magjistarit nuk i morën leje me i bës sesh dhe Zotit gjithësis, tha, bët ju sesh dhe, i Zotit tjetër pa marë leje mu, po i dhonat.
kemi besu në Zotin e madh. Ti si e Zot? Zoti e ti, ti e si gjithë ne. Pra, u rehabilituan ato në mendim dhe në kristalizim dhe në vizion që ne gjithë jemi njerëz. Status i pastaj dikush është me i post saktum, dikush ka një pasuri saktum, dikush është me i thjesht, dikush jeton në mënyrë normale. Këto janë situata që vjen jeta dhe këto i ka programu i madhi Zot si mas nivelit që ke dhe karakterit që ke që mos mi i hum njerëzin. Se si ka pas problem Zoti me i bo gjithë me pushtet, po gjithë kishin për të ngelën klasë, apo të gjithë miliarderë, po gjithë kishin për të ngelën klasë, apo me radhë, me radhë. Disa i lënë në gjendje ekonomike më të mirë se ashtu e mbajnë besimin, disa i varfron se po të ishin të pasur e lënë besimin, e me radhë i koordinon sundusi i madh gjithësisë, botën njerëzore, botën e engjëve, botën e xhinëve, botën e gjallësave të tjera, botën e sendve, pafund mrekullitë të sundusit të gjithësisë, prandaj s'ka vend me humb shpresën dhe mos me qenë optimist. Po ideja është që faraoni u çudit. Tha unë do t'ju vras, i tha faraoni. Unë do t'ju vras, bile do t'ju aprej duar, do t'ja uprej këmbët, do t'ju shkatroj, nuk do t'ju vras direkt, do t'ju lëndoj. Do t'ju jap dhimbje të mëdha, kështu i tha faraoni dhe i than ato s'ka problem. Është e çuditshme fakt si për kaq pak ato kishin i besim siç duket argumenti i erdhi aq i fort sa i than faraonit, "Kështu do na vrasësh po, s'ka problem." Na vrit. Do t'ja prente duar, do t'ja prente këmbët, do t'ja merrte shpirtin gradualisht me dhimbje të mëdha. S'ka problem, i than. Kemi besu në të madhin Zot, jemi të parët besimtar. Edhe si s'na ndodh dhe neve Zoti na fal. Gjithë se cili për nesh ka i bartë të madhe që i quen gjinavet, që që po vjerë Ramazani që të bëhet se bep me në i falë gjinavet e jetës tonë. Kështu është me transmitim me në kamë Ramazan e imanë o ihtisabën, gufër e le umatë e katë dhe me minë dhembi, kushtë Ramazan falet, a i gjiron e i bonë është usishtë duhet, ja falë Zotë i gjithë gjinavet e jetës, dhe këto i thanë, faraoni, s'ka problem bo që farë dush, kemi bo kusurë ndaj Zotin tokë, dumë na falje i gjinafe, s'ka problem se po na vret. Dhe ishte ajo që i tha Xhebrailit, nëse ju kujtohet, xhuman që kaloi që mëngjesi tha si po duket vetja përballë magjësarëve, tha Xhebrail shumë i urrej, tha s'ka për të qenë shumë bazdite. Tani ato, jo që besun, jo që bën seshde, po tani po vdisin dëshmor. Dhe këtu e kuptoi Musa alayhis salam fjalën e Xhebrail Aminit. Mëngjes që janë kundërshtar të mëdhej ndaj fes, bazdite, mbasi pa argumentin ran seshde dhe tani po i vriste faraoni dhe ishin dëshmor, bilës dëshmor që po të kishin thonë që e mohojmë Zotin, ndoshta kishin shpëtu jetën, dëshmort pa diskutushëm ditë gjykimi për pare Zotit gjithësis, me imane, me besim, me tekstet qarta kuranore. Kjo na del në pa dhe i gjithë tjetër, që asjerë mos thuj sa zullum qari matë kë kësë bohet musiman, mos e thuj këte. Ka pa kjo bohet që kriminel, zullum qarë, diktator, të niveleve të jashtë zakonisht larta janë bo musiman të kristalt. Kur magjistarët, që bëjshin zulume shumë dhe njerëzve, harritën që të bohen musiman, apo si shtregohet me Ebu Sufjanin, që ishte armiku madh kone profeta a.s., apo historitë e Kuranit famlar që tregohen, dhe ai që ti se mendon kur mos thuj pavdekje person një besimtar, ky zbohet, nuk i dihet. I jep Zoti i shenjë, mund të keti fije në ndriçim, një kandil të ndezur në fundin e shpirtit dhe të zemrës, që i madhi Zoti ja ka parë ati, dhe në fund fare i jep një udhëzim sipas dituristi, gjithmençuristi, mëshirësti, dhëmshuristi, butësisti. Këto janë emrat e Zotit Xhelleshanu, që ne sfutemi dot, asnjëherë mos u shpresë. Jo ke baba, ke nëna që dëgjojmë disa ne që zbohet baba im. Mos e thuj kur, ne i kemi baballarët e mirë. E po flasim për kriminal që bëshin magji, që i shkatrojnë njerëzit me themel, jo më tani për familje, jo. Bohen prindrit me lutje, me kujdes, me butësi, duke u përsostin jetën tënde, duke i dhënë leksionet e duhura, duke fol fjalët e duhura, duke u bërë një fëmijë i mbarë dhe i mirë me radhë. Mos e humb shpresën nga i madhi Zot. Inna natma'u wa yaghfir lana rabbuna. Neve tha jemi të shpresut na fali i madhi Zot gjinafet. Tani vëllezër e motra të nderuara, ju që jeni në xhami e besoni magjin, ato i pjesë që na dëgjojnë atje nuk e besojnë magjin. A ekziston magjia? Magjia ekziston me tekste të qarta. Magjia është bela e madhe. Por kur them magjia është bela e madhe, nga herë ne jashtojmë belan vetes në raport me magjinë, se çdo gjë që ndodh disa mendojnë se është magji. Jo. Sa herë ndodhi ndarje burrit me gruan, 90% ndodhin se ne s'dim me ndërtu familje, janë veshin magjisë. Nuk janë veshin dobësive tona, nuk janë veshin tradhtive tona, nuk janë veshin mos përkujdesit ton, nuk janë veshin se kemi bë familje një folet të dashurisë dhe mëshirës siç kërkon i Madhi Zot. Po themi më duket se më kanë bërë magji. 90%, 95%, 98% janë nga dobësit tona. A ka i 2%, a ka i 3%, a ka i 5%, ka i 5% me tekst qartë kuranor që mund vi nga magjia. Po ne e bëjmë gjithë magji, ne e bëjmë gjithë sy, edhe ne janë veshim islamit njeriu atë që nuk është prej saj.
A ekzisto magjia? I ka shumë loje. Magjia që po flasim ne këtu është magjia e iluzionit. Ty duket sikur është kështu, ka për shembull ato magjisarët e sotëm që e ndajnë njeriun. Ja ndajnë trupin, ja ndajnë këmbët, ja ndajnë duart. Ti çuditesh, ai personi vakt si është ndas i gjë? Është vetëm iluzion që ty duket nga magjia që bëjnë magjisarët, quhet magjia e iluzionit. Ka magji të çmendurisë? Realisht ka. Çmendet personi, vetëm kur e shikoni ditë hidhet nga pallati bën vetvrasje. Dhe ka, jo çdo çmenduri vjen prej magjisë. Por një pjesë e tyre vjen sepse njerëzit nuk janë aty ku duhet. Dhe magjia çmendurisë ka magji të ndarjes. Ka magji që ti se do fare femnën vetëm kur i ditet lum mendja për atë, ka magji të dashurisë që e doni person prej magjisë. Dhe llogarisin dietarët rreth 8 lloje magjish. Tani, ky islami madh, që të mëson ty se si të lutesh kur hynë shtëpi, se si të lutesh kur del nga shtëpia, të mëson ty detaje kur të flesh gjumë, si ti thush tre surat e fundit, pastaj ta prekësh trupin tënd. A la anash me shpjegu për magjin? Jo, e shpjegoj edhe çështjen e magjisë. A është Kurani i gjithë i magjisë, ç'do më e bëj sa? Jo, Kurani është ligj, Kurani është moral, Kurani ka histori, Kurani shpjegon pse je kriju, Kurani shpjegon psikologjitë, shpjegon sociologji, shpjegon ti për botën tjetër, shpjegon pse vdiset. Të çfarë ka mbas vdekjes, si shkohet në xhenet, tregon ty nga ke ardhur nga majmuni po nga Ademi alayhiselam, të tregon ti për profetët e Zotit, tregon ti për zullumqarët se si e kanë përfundimin, si shpërblehet i miri, si dënohet i keqi, si jetohet me ligje me moral, se si ka argumente shkencore në këtë Kur'an të padiskutueshme, të pakontestueshme, ligji mrekullueshëm si të jetosh ti me gjithë harmoninë tënde jetësore, por ky Kur'an ka dhe një kursi për magjin, për syrin dhe për shkeljen. Se këtu e humbim ne kur nuk i japim hakun gjithë secilës, është vetëm një korsi. Si të kuptohet ke magji, apo ke sy, apo ke shkelje. Që qysh Zotit ka skaner. Kemi i skaner të mrekullueshëm që quhet Kitabullah, libri i Zotit. Është shumë e lehtë në YouTube. Shkruaj aty mos e haro. Se na disa jo pak pyesin për këtë 100 herë. E gjej rasin të them që si kur t'i kisha i 24 orë kohë për celularin, mos bëja si gjë tjetër, t'lej dhe familjen e fëmijët e punën e gjitha, nuk kam mundësimi ju përgjigjë gjithë se cilit, por disa pytje që bëjnë, sepse nuk mund të rrigja gjithë kohës, për ndaj mos t'ingeli atri diku që s'kam pas mundësimi a këthuj përgjigje, ose m'ka ik, kan arë disa pytje tjera se kam patë, ma boni Allah, sepse mundohem t'jem maksimalisht i kujdesshëm mos t'fyja s'kënd. Islami thot, jepi gëzim muslimanit njeriut në tokë, në qofë se s'mundesh do të mos i jep hidrim. Dhe ndoshta, pa dashje i jep hidrim kur ti nuk i përgjigjesh një mesazh. Pasha Zotin e madh, shpesh herë më ndodh që e kam të pamundur, ose jam duke bot diçka. Nga më të veçantë atë është që është drejtu i pytje dhe vetëm kur shof, për shumë kur e hap, për shumë Facebook-un ose celularin dhe shofi pikpytje, mi fja pëse së më ke këthy përgjigje, subhanallah ladhim, të du shumë inderum la, po varë si pas mundësis. Pra ma boni Allah gjithë se cilit, por varët nga mundësit që kryohen, kana i dit nga rkume, kur isha për shumë që shkova në Gjermani, shumisën e kohës kisha internet. Sa pikpytje kam gjithë aty u që dita, për qatë bojë, unë vetë internet nuk thejmë do. Shumë që ma boni Allah, por këto janë mundësit. Sepse njeriu e ka jetën komplekse, po fillove të merresh vetëm me diçka jetë dhe të lesh të tjerat, ky quhet ekstremist në Islam. Çdo gjë duhet t'i japësh rrjeteve sociale me vëllezi, po duhet t'i japësh familjen atë që duhet, duhet t'i japësh punës hakun që duhet dhe ky është muslimani i vërtet. Kurse me kaluën në ekstrem, me dalën në ekstrem, u mor vetëm me diçka, kjo është më e lehtë, po nuk është Islam. Kështu që gjithë secili bën është ta bëj të mundshme këtë që Islami është sistem kompleks, që është për të mirën e njeriu. Kush është skaneri i Kuranit famlart? Ose skaneri i magjisë i syrit, mos e harroni. Rukje Kur'an në YouTube me e shkrujt. Kam bëhur një, e kam një temë që e kam marrë para shumë vitesh, atëherë nuk ishte në YouTube dhe është me CD. Edhe unë atëherë e kam thënë me CD. Akoma sot më thojnë ku është ajo CD-ja, s'ka nevojë për CD fare. Në YouTube rukje Kur'an. Dalin një sër videosh aty. Klikoje njërën prej tyre dhe dëgjoje. Në qovë se dëbegatoni madhi Zot e dëgjon atë ti me qëtësi dhe nuk ke asi loj komplikacioni, dije se skaneri po të tregon që ti e mashallah. Në qovë se ndodhë që e dëgjon ti bashkëshortja jote apo dikush nga familja dhe ajo të jep një komplikacion, për shëmu, ngushtim krahëror, dhimbje koke,
komplikacionet të formave ndryshme, se varet edhe nga masa, sa i vjetër mund tjetë problematika, qëfar forme është bërë ajo, njëri u e kuptojnë që mund tjesh 10 vetë, nga ka ndodhë, për shumë 10 vetë, 9 e dëgjojnë me knajsi Kuranin, njëri nuk e dëgjojnë ndodhë. Del sepse ka ngushtim krahërori, ka dridhje, ka dhimbje koke me radhë. Kjo është, a ka gjë për të shqetësuar? S'ka gjë për të shqetësuar, se Islami madhështor tregon ty si të ruhesh nga këto, dhe nëse të ka ikë dhe nuk e ruajt siç duhet, tregon si duhet me shëru këtë punë. Profeti ka thonë: "Edau likulli da'in dawa", për çdo sëmundje ka ilaç. Qof fiziologjik, qof shpirtëror, qof mendor, qof dhe për këtë pjesë si po flasim ne. Pra nëse ti e dëgjon dhe nuk t'je pas i gjë, dhe alhamdulillah se nuk t'ka godit as i gjë, qof sy, qof shkelje, qof magji. Por, i gjëja u them vlazrisht, unë për shëmu, e kam tre ditë, duhet ta kemi të gjithë, çdo natë, as një gjë nuk gjen, që ti e vendosë në familjen tate, në shpinë tate. Le të buqasi Kurani famlartë, në shpi. Por them të buqasi, jo, të vikom shiu, thot se e ke ngret ka i shumë, pa ideja është që me ngret, për fëmit, për vete, për bereqetin e familjes, për mirësinë e shtëpisë dhe shejtanin e lekë penxherja. Pra mqof se ven Kur'an famlart gjatë ditës apo ndargët, ai ka shans të vi deri të shikoj nga jashtë penxherës, brenda hydot. E kush do me jetu me shejtan në shtëpi, qof se hyn në shtëpi dhe thu bismillah dhe atë lutjen që transmetohet. Ulesh tushjesh dhe thu bismillah, edhe e ve Kur'anin familje, shejtani rike penxherja. Në qovë se nuk i bën këto, shëjtanin e ke pjesë në shpi. Kjo është me tekset qarta, me transmitimet qarta. Ajo që del në pa është, në qovë se të jep në një komplikacion, në i problem, mos u shqetso, mos e bot madhe. Me të madhin, zotë gjdo gjo ka zidhje. Do të vendosësht atë herë pas herë, do të dëgjosht atë herë pas herë, në qovë se në kohën që dëgjon tjep shumë shqetësim e fikë për qastin, si që ndodhë dhe i vajze që tre hori studiot e mësimet, me nota 10, sa merte me lezu Kuranin në gjumë qast. Se shejtan në gjinë nuk e durojnë dhëtë fare. Në biologi, në matematik, në gjitha ishte me 10 lezon të i gjusë orë. Një orë, tre orë i shkonde, sa merte, të merte romanin e kujdo, të merte librin e kujdo, të merte çdo lloj reviste, çdo lloj gazete botërore, lezon të 10 orë, sa merte Kuranin famlartë në qast në gjumë. Kjo ndodhë me shumë njërës që kanë këte problematikë. Kështu që në qofë se jep shumë që si e përqasin e fik, pastaj me lejën e Zotit e vendosë, deri sa mësohesh e lufton, dhe ikën e keqja me lejën e të madhit Zot, edhe i erë se e kam me merak. Magjia është vetëm i korsi, syri është vetëm pjesë e kësaj korsie, dhe nuk është Islami çdo gjë magji, çdo gjë sy, sepse elhamdulillah, kur i musliman jeton me të madhin Zot, këto gjëra nuk e prekin. Qofë e prekin, shumë shpejt largohen, inshallah Zoti na shëron, na run, na mëshiron, na fal, na bën nga banorët e xhenetit, na ruajti i madhi Zot nga zjarri i xhenemit. Amin ya rabbel alamin. Meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet edhe me planetet dhe me galaktikat, dhe me tokën dhe me diellin dhe me hënën, dhe me malet dhe me kodrat dhe me detet dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas?